Arritjet dhe problemet në fushën e kirurgjisë janë diskutuar në konferencën e nëntë mediko-kirurgjikale të organizuar nga Spitali i Durrësit, i cili ka krijuar një traditë dhjetëra vjeçare për punë shkencore, si në nivel vendor ashtu edhe ndërkombëtar. Ndrejtoresha Spitalit Rajonal të Durrësit Nadire Kërtusha ka thënë në fjalën e saj se qëllimi i konferencës është dhënia e shërbimit shëndetësor cilësor për të gjithë pacientët. Në konferencën e nëntë u trajtuan tema të hasura ditë për ditë, nga mjekët si dhe tema të veçanta për të, me qëllim që të bëhen të ditura të gjithë mjekëve të tjerë, si për rastet studimore epidemiologjike, pasi kanë të njëjtën rëndësi për të shërbyer mjekëve që hasin punë në punë të përditshme këto probleme, por edhe që nuk i kanë ndeshur më parë, por që u shërben për kualifikim ndikimin e tyre profesional të mëteshëm duke shkëmbyrë për vojet me s'kolegve të tyre. Pjesë marsë dhe kanë vërësuar si të rëndësishëm këtë aktivitet, i cilë rje punësim bluzëve të bardha, që të pasyrojnë punën dhe rritit të tyre, në drejtim edhe të punime shkënësore. Në këtë konferensë të thëksua, se mjekësia është një fush shkënësore, që evolon qdo dit, pra nëjtë takimit të janë të rëndësishme për konfrontimin e përvojeve nga specialistët, si të rejve të, të që aplikohen, si për protokollet ashtu dhe për egzaminimit të reja të specialistëve. Në të u theksu ose në djetë mungesa e mjekve të disa specialitetetve, pasi një piesë e mjekve ka nikur, spitali të rësjari dursit numron rrëth 4.000 nërhyre kirurgikale në vit, ose rrëth 10 në ditë, nërsa kreditit e konferences njëhen nga qendra komtare e edukimit në vazhdim.